politike kur koalicionojnë, nuk... Pse u zjo të lanë Gjaferi? Kishtë ka ndë një specifik, apo nga që është një figur që janë mësuar uh, Macedonasit më me Shifte... të, apo u bë një tjetër marveshje që t'i lije i parlamenti uh, lësët jo, dëmës, apo... Pa, shqip mund të ketë pasja dhe ashtu, mm -hmm. si ne tash jemi një një shoqeri ku dy komunitetet janë matë mëdhaja, do të tentojmë që ti minimizojmë ato frigat e dhe... Po edhe frigat edhe ato... Si, tash, këto frigat nuk, nuk vim prej tash, këto vim prej para i Jugoslavijsku. Ta Milošovski, jemi qira gjitë a... anin shtetin tonë. <laughs> Milošovski, konceptin për shtetin e ka të gabora, e mendojnë se ato janë të kryesorët në shtet, e ta shtjerët janë qira edhe kur në një qira gjitë bëhet kryesust, ato këto janë narrative nacionalistët cilët janë të kalumës. Milošovski është reprezentin një politike të kaluar, për bile i qeverist të greskit, i cili nuk është Nuk është ati. Shiftalat Gjaferi ka thy disa tabua, a bë Ministri Pari Mbrojtjes, edhe pse ishte komandant gjatë konfliktit 2011-it, u bëhë krye parlamentari i parë, tash bëhë kryo ministri i parë edhe e njofë dhe personalisht, është një person i cili i ka principet e veta, nuk, e ka guzimin e nevojshim edhe e procedurën. Ashtu që besoj se është një zgjedhje cila edhe bashkjetarve tonë Macedonas do, do t'i mundsoj që ta shofin se nuk ka diqka tragjike kur, kur shtetin e u theq një kryo shqiptar, Ndërsa për shqiptarët, veçanësh për shqiptarët e ri, është një motivim plus. Si shef, Shqipërit jeshi i ri, mirësh me politik, çdo herë ke mund të aspirosh të bësh kryeminist ose sekretar i shtetit. Maqonia jo drejt tash ka qenë pamundme për të ri shqiptar, që të futen politikë edhe qëllimin ta kenë se politikanët duhet të jenë ambicioz normalisht. No, që ta kenë qëllimin të ken, që bëhet kryeminist. Kjo e thewa tabu, panvarsisht sa tentojt, minimizohet, në nëvlerësohet, kjo për ne është një moment i cili ka vlerë, edhe jam shumë i sigur, shumë i sigur se Talat Gjaferin nuk do të dështojnë në atë procedur, i ka principet e veta, edhe do të këtë me as me arogancë, do të bëjmë me përkushtim, me, me profesionalizëm, edhe kjo fazë do të kalim, nuk është e vërtetë se si kjo do të zgjasë 100 ditë, kjo mund të zgjasë edhe 6 muaj, se qeveria e viti 2017, zjedhja qeveris viti 2017 zgjati 5-6 muaj. E vëtë. Dhe më thonë dhe të barinë zgjedhjet, Vajtës ba, ba, si do të dalin edhe tash, numrat, sa mund të rëtë tjesë koalicionit. Ne kemi një sistem shumë karakteristik uh, zjedorë,